Mirë, jemi rikthyer me humor, do me thënë nuk e di, unë një moment u përfshija shumë sa po interpretoja bashkë me parodistët. Po ti atë punë ke se qik aktor do bëhesh në këtë jetë. Po, unë do i bëjt gjitha, vetëm na jepni kohën dhe radhën që t'i bëjmë. Radhën po. Bëshaka. Shiko, radhën tani e ka Skype-i me të drejtën. Ku do shkojmë nësot? Se do ikim atje ku është Katerina, jonë e dashur, si shto mëngjes, po na ka ardhur me miqë sot, nuk është vetëm, edhe pse ne do mbetemi aty, jemi në Itali, nuk është se ikim, i themi së pari mirëmëngjes Katerina Kadhanxhit, edhe një good morning to Maria Magdalena Heinrich. Good morning, welcome in our show. I hope I pronounce your name well. Yes, you did. Perfectly. Që që emrin e themi herë. Jemi në rregull, emrin e tham mirë. Katerina, po, si je ti? Shumë mirë. Emri i shkurtuar i Maria Magdalenës është Marilena. Shoqëria dhe kolegët ashtu e thrasin. Sa bukur. Edhe për lehtësimin tuaj. Do ta pyesim nëse mund ta thrasim kështu. Okej. Tani, sot nuk je vetëm edhe ka një arsye për këtë. Do na bësh ti një parantesë të së gjithës, edhe sigurisht ne do ta alternojmë pak bisedën me të dyja. Patjetër. Është kënaqësi dhe ju falenderojmë të dyja për këtë hapësirë. Kohët e fundit kam njohur Marilenën. Është një person shumë interesant dhe midis gjërave të punës që ajo do prezantoj veten pak më vonë, kështu që po ja u lej ta zbuloni vetë. Midis aktiviteteve të saj më informoi që kishte marrë iniciativën për botimin e një libri me 20 bashkëautore, ku bëhet fjalë për zonja të cilat kanë dikush 15, dikush 20, dikush edhe 25 vite eksperiencë në sektor të ndryshëm, por që kanë një mërus të përbashkët që është sektori i zhvillimit ndërkombëtar. Pra bëhet fjalë për organizata të mëdha në shumë shtete, ku personeli i këtyre organizatave përpiqet çdo ditë dhe lufton për më të mirën për të zgjidhur probleme të ndryshme sociale, ekonomike dhe të natyrave të tjera. Është interesante, ka një mori eksperjencash në këtë libër. Ajo që është e bukur është fakti që flasin nga realiteti. Struktura është shumë e thjeshtë, bëhet fjalë gjithmonë për një autobiografi ose le të themi për pikat kryesore të jetës së secilës prej tyre, dhe janë në fakt nga Amerika, nga të dy Amerikat, janë nga Afrika, nga Azia, nga Europa, kështu që është edhe një mix kulturash shumë interesante. Dhe le themi që janë histori që mund t'i preki kushdo, pra nuk janë nga këto histori që ndoshta i shohim edhe i dëgjojmë vetëm në për filma, po janë histori konkrete të njerëzve të thjeshtë në gjithë botën. E ndoshta kjo e bën akoma më të veçantë. Pikërisht, dhe atje ti kupton që problemet tona, për shembull në Ballkan, dhe në rastin konkret me qenë se po flasim për fuqizimin e gruas në shoqëri, atje kupton që nuk qëndër kanë dhe vetëm problemet tona. Pra ka shumë vende të tjera në botë ku problemet e grave janë të njëjtat dhe ka shumë hapësirë për të punuar në këtë sektor. Diçka që më pëlqeu përpara se ju të kaloni pastaj tek kolegja, diçka që më pëlqeu është që në fillim, ku është një fjali e cila thotë se bindja se jemi të rëndësishëm, pra you matter, ti ke rëndësi, ti ke pesh, ajo që ti bën nuk është për të nënvlerësuar, dhe si fillim nuk është për të nënvlerësuar në radhë të parë nga ana jonë, që pastaj të na vlerësojnë edhe të tjerët. Pra bindja se jemi të rëndësishme në këtë rast, sigurisht që vlen edhe për burrat e njëjta gjë. Na jep dinjitet dhe na bën të jemi të vetëdijshme për vlerën tonë. Na jep një forcë të brendshme për t'i dhënë jetës formën që duam dhe për të sjellë ndryshime në shoqëri. Pra, si brenda shtëpisë, dhe ne e dimë që gratë kanë vërtet shumë përgjegjësi 24 orë në ditë, sikurse edhe për impaktin që mund ne të krijojmë dhe të sjellim në shoqërinë më të gjerë. Marilena, yes. Katerina told us that your family and friends called you like this. Can we be your friends for a couple of minutes this morning?
Please, I would be honored to be your friend. Elsa I kërkoj leje që mund ta quante si miqtë dhe familjarët, dhe me sa duket e morëm konfirmimin që jemi të qetë. U bëm dhe ne miqtë të saj. Meanwhile, Katerina made an introduction of the book. I wanted to ask you, how did this idea of the book start? Okay, first of all, good morning all, and good morning Albania. Thank you for having me here to present the book with the title, You Matter, How Women Reclaiming Their Power Are Changing the World. I got the idea of publishing this book because I am a gender equality enthusiast. And as such, I am one of the coordinators of the so-called Women's Informal Network. The Women's Informal Network is a professional network of about 800 women that was created on 8th March 2016. Can we translate? Sorry. We need to translate a bit. Atë Elsa tha që Katerina në fakt bërë dhe një parashtesë dhe prezantoj pak librin, po si filloi ideja dhe sigurisht po e quaj edhe unë Marilina tani, përshëndeti gjithë Shqipërinë dhe është shumë e lumtur që është sot me ne dhe kjo lindi nga një person që le themi këto do këtë barazin gjinore, po jo në termat që përdorim ne, se duhet ta pyes e pak më vonë, se e keq përdorim ndonjëherë më keq se ç'duhet. Bën pjesë edhe në një organizat që është le themi ka nisur në 8 mars të 2016-s në qoftë se zgaboj. Me 800 gra. Me 800 gra për të fuqizuar vajzat dhe gratë në shoqëri. Okay. Shall I continue? Yes, you can continue. Okay, thank you so much. So, as I said, the Women's Informal Network is a professional network for women in the international development sector. And we have 5 chapters in Rome, New York, Geneva, Vienna, and Nairobi. And the purpose of the network is to promote inspiring women's leadership and to strengthen women's managerial abilities. Okay. The network... Do you want to translate? Yes. Atëre, Marilina thot që është një network me 5, le të themi, vende kryesore në gjithë botën, që ishte Roma, Vienna, Nairobi, Austria, po e thash Vienna, New York edhe në Gjenevë. Në Gjenevë. Jam okay dhe... And Nairobi. And Nairobi. është një organizat që e tha dhe pak më parë është për të fuqizuar dhe për të cilë, sidomos, këta gra lider. Pra lideret në shoqëri që mund t'jenë edhe vajza, mund t'jenë edhe gra. Perfect. Okay, so within this network, what we do is we exchange advice on career development, we share good practices in work-life balance, we provide informal mentoring and coaching, and we organize networking opportunities, which is very important, to support each other as women. And we also invite motivational speakers, and we serve as focus group on policy issues for our institutions. Edhe këtu futen në punë Katerina, me sa duket, po unë po e përkthej dhe për publikun që gjithë networku mundohet që të ketë këtë eksperiencën dhe të këshillojnë profesion, sidomos këta vajzat dhe gratë, e sigurisht që marrin speaker, motivues për të folur, pra kanë, le të themi, angazhimin dhe përparësinë profesion, apo jo, Katerina? Po, është një grup supporti, ku njerëzit ndihen dhe rehat dhe ndihen dhe këtë mbështetjen. Sepse duke qenë një jetë, do gjende dikush që do jetë i përshtatshëm për atë profil profesional që ato kanë zgjedhur. Besoj që antarët janë nga gjithë bota, mund të ketë gra nga komësi të ndryshme, nga moshë ndryshme. Janë vërtet një hapësirë shumë e dobishme për këdo, sepse nga njëra anë, dikush që ka eksperiencën, ka dëshirën dhe ta ndaj, do të thotë që merr një vlerë edhe më të madhe, sepse përveç që ka qenë një profesionist ose profesioniste në këtë rast, shumë e mirë në atë që ka bërë dhe ka mësuar dhe nga gabimet apo nga situata të ndryshme, ka hapësirën dhe mundësinë për ta ndarë këtë eksperiencë, dhe nga ana tjetër, zonjat më të reja në profesion dhe me më pak eksperiencë mund të përfitojnë kaq shumë nga këto njohuri.
Endri, dhe bëshat pytjen me keq kuptimin e feminizmit, e konceptit feminizmit? Bëje ti më mirë. Okej. Marilena, kësaj barazis që... we wanted to ask you as a gender equality fan, let's say. Enthusiast, yeah. Enthusiast. Do you think feminism all around the world, in different cultures, is a bit misunderstood? Because it feels like we want to empower women and leave men behind sometimes. But it's not... Unfortunately, this is very true. Fatkeqësisht është shumë e vërtetë, thot Magdalena. Pra, pyetja ime ishte, ne e keq kuptojmë feminizmin her pas here, edhe mendojmë që është të fuqizojmë vajzat dhe gratë dhe të lëmë gjinin e kundërt më njanë, dhe Marilena thot që fatkeqësisht është e vërtetë. Yes. So this is exactly what, with this book, we would like to change the perception of power, women and power, no? And women and leadership, because it is not about talking bad about men or trying to get women now to the front and have men in the back. No, it is about having women and men side by side. Yes. That is so important. Pra me këtë libër, po mundohet të eq mendimin, të ta largoj mendimin nga kjo konkurrencë e tillë, ose kjo barazia që tani gratë jenë parë dhe meshkujt pas, po t'jenë side by side, se nja iku shqipja fare, tani nuk po e kuptoj. Përkra njëri tjetrit të dy për të qenë lider dhe për të qenë, le të themi, drejtues të çdo sektori që ata zgjedhin. Are there some other topics that the book includes? Oh, well, yes. Basically, there are as many topics as authors. We are 20 women leaders from all across the world, as Katarina had said in the introduction. So we represent 26 different nationalities, and the topics that we cover are many, like migration, racism, gender-based violence, career path choices, teenage questions, love, and, of course, leadership. Pra, Elsa, pyeti pak më parë se cilat, a ka dhe pika tjera që libri trajton, e sigurisht që janë 26, që se zgaboj gra që bën pjesë tek libri, duke sjell 26 komësi të ndryshme dhe le themi edhe përjetime të ndryshme, kanë folur për dashurin, për leadershipin, kanë folur për racizmin, për dhunën që mund zhvillohet në bazë të gjinis, kanë folur për adoleshencën, që se nuk gaboj. Pra ka shumë tema që janë trajtuar në këtë libër për te feminizmit, le themi. Endri, më falë, dua vetëm të shtoj diçka të vogël tek ajo që diskutuat dhe përmendi Marilena dhe më përpara në lidhje me barazinë gjinore. Tek pjesa ku ajo flet për që ka kapitullin e saj, vetë Marilena në një moment thot, deri tani thot jemi mësuar me shprehjen që pas një burri të fuqishëm dhe të rëndësishëm fshihet një grua e fuqishme, le të themi, po. Që në anglisht është behind every great man there is a great woman. Nga eksperienca ime, thot, dhe nga mbështetja shumë e madhe që ajo ka pasur dhe nga bashkëshorti, kam dalë thot në konkluzionin që është mirë që këtë shprehje të fillojmë të ndryshojmë dhe të themi që pas çdo personi të suksesshëm ndodhet një partner i rëndësishëm. Prita pyes çik për këtë, se është shumë interesante. Marilena, Katarina just mentioned something you have said in the book, the famous quote that we all know, behind every successful man is a woman, but you say we need, beside every great person, there is a great partner. Yeah, we need to change this. Correct, this is correct. It is important that we don't look, as I said, women in the front or men in the front, but we need to be side by side, working together harmoniously. Only this way we can have a world without wars and, you know, where even the economic aspects are being handled in a fair manner, no? And so this is a very important aspect. And in the book, what is beautiful is that the women who have reclaimed their power,
are not, as I said, they are not talking badly about men. We are telling our stories. They are very intimate stories. They are biographies, our biographies. And so the topics have not been chosen because of a plan, no, or a strategy. No, they are very naturally emerging from our true stories. And this is the beauty, I believe. And as I was saying, the idea of the book emerged because the women of our network were expressing in a dreaming session that I organized the desire to publish their story, to tell their stories. And so I believe that still the women's stories are told too little. If we think that only 20% of biographies on Wikipedia are of women, that is definitely too little. No? There is no equality. Just to translate a little bit, because pra im shon akoma faktit që ne duhet jemi për krah njëri tjetrit dhe mos luftojmë se kush mund të jetë para dhe pas, edhe po tregon për librin që nuk është ndërtuar mbi një plan, mbi një strategji. Pra është biografie e të gjitha grave që kanë marrë pjesë në libër, është tregimi i historisë edhe le të themi që është përjetimi i tyre personal pa u nisur nga fakti që ne tani do flasim keq për burrat, për treguar se si ne morëm fuqinë tonë për të qenë lider, për të qenë sundues, le të themi primar në punat që bëjmë. Nuk e di, Katerina, dëgjova mirë apo tha dream session? Po, çfarë është dream session? Mund thjesht të themi në këtë rast një takim që kanë pasur me një grup. Se tham se kanë bërë në hipnoz, kupton? Që të mos e komplikojnë. Në fakt, unë dua ta pyes sa e vështirë ka qenë për të vendosur kaq shumë histori nga vende të ndryshme, nga kombësi të ndryshme, bashkë në një libër, edhe ku janë bashkuar. Do bësh ti ata bëjun anglisht, Elsa? Jo, vazhdoni. I wanted to ask you how difficult was to put together all this personal stories from all around the world, and where is the like. How did all these women get together? Yeah. Okay, so it wasn't actually that difficult because, as I said, I have a quite broad network. So the moment I realized there is a need for a multi-author book, I made an announcement and I said, who is willing to participate? And I received lots of requests to participate because there are a lot of women who have to feel the need to tell their stories. But it's true, as you're saying, how difficult was it for the people to come up with their very intimate stories and tell them to the world. So we had a coach. Our publisher is Sylvia Becker-Hill, and she is a women's empowerment coach. And she helped us individually to work on our own story, but also to work on the aspect of getting it out to the world and the shyness, no, of knowing that, okay, our story, and sometimes those are really tough stories that are being told in the book, will be read by our kids, by our colleagues of work, or by the whole world. And some people may even not like what we are writing. We need to translate. Dua të përkthej pak se kam një pyetje që më kujtoa tani kur po fliste Marilena. Ideja është kjo, domethënë që ajo thotë që ne kemi një rrjet shumë të gjerë vajzash edhe grash që do t'i fuqizojmë edhe përpiqemi të bëjmë më të mirë, ndër nuk është se ka qenë krejt e vështirë për ta bërë këtë gjë, po sigurisht edhe botuesja e tyre i kanë ndihmuar që të mblidhen dhe të bëhen bashkë. Aq më tepër që ajo citoi në krye të herës që ka bërë edhe një njoftim publik për këtë dhe të gjithë kanë nuk kanë nguruar që të ndajnë historitë e tyre. Did every one of you write the story herself, or were you helped by an editor or someone else? Elsa, po pyeta, a të gjitha gratë që morën pjesë kanë shkruar vetë apo ka pasur një editim, le të themi, profesional? All 20 stories are handwritten, written by the authors. Only one is not an autobiography, but is a story of someone else that was known by the author. And we only had copy editing at the end by a professional team. So the stories are
authentical. Pra, historitë janë autentike, janë shkruar nga vetë gratë që kanë marrë pjesë të 20-a, vetëm një ka qenë një histori e treguar nga autorë dhe kanë pasur vetëm këto korrigjimet në fund që bëhen gjithmonë edhe tregojnë që historitë janë shumë autentike dhe bëjnë bashkë shumë njerëz. Unë fakt doja të pyesja se në gjithë të histori, ku ishte pika që u bashkuan të gjitha këto gra dhe gjitha këto histori? Se besoj që për te ndryshimit të situatës, të vendit, të profesionit, ka një pikë të përbashkët, apo jo, Katerina? Unë personalisht, nga historitë që kam lexuar, kam vënë re rëndësinë shumë të madhe të arsimit. Sidomos, ka për shembull histori prekse ku në vende tepër patriarkale, tepër maskiliste, vende dhe të pazhvilluara, si për shembull disa vende në Afrikë, ka qenë shumë bukur të shihje histori grash ku vetë babai i tyre ka qenë më mendje hapur, ka qenë kundra traditave të ngurta të shoqërisë dhe ka qenë kolona mbështetëse dhe shumë decizive që vajza, në këtë rast, vajza e një babai të tillë për shembull të ecte, ka patur raste ku sigurisht për shkak të zonave rurale, për shkak të pamundësive, ngriheshin shumë herët dhe babai për shembull shoqëronte një nga zonjat që kanë shkruar këtu, dhe pastaj ajo tregon se si nga një vend në Afrikë shkon në Londër, studion zhvillim urban për 2 vite, bën një master aty. Dhe se sa mirënjohëse i ndihet ajo përpara babait të saj, sepse arsimi i ka ndryshuar jetën. Dhe në shumë raste, do thoja që ky është emëruesi i përbashkët, dëshira për zhvillim, dëshira për të dalë përtej kufizimeve të shoqërisë. Flasim për shtete ku akoma diskutohet një martesë në moshë shumë të vogël, ku femra nuk ka, në këtë rast vajzat dhe gratë, nuk kanë të drejtën të arsimohen. Një rast tjetër në Indi pastaj ishte që një vajzë nga një familje shumë mirë ekonomikisht, nga një familje e pasur, pati fatkeqësinë që të humbte prindrit e saj dhe xhaxhai vetë për shembull, e mori nën kujdestari dhe nuk donte që ajo të shkonte në shkollë. Ka patur një trajtim shumë të keq. Dhe tregon në rastin konkret luftën dhe dëshirën dhe forcën brenda vetes, edhe pse ishte në një moshë shumë të vogël, që të insistonte dhe ka bërë për shembull grevurie për disa ditë, dhe tha unë do filloj të haj vetëm kur të më çonin në shkollë. Dhe si përfundim ata kuptuan që vetmja mënyrë që ata të vazhdonin të kishin benefite ekonomike për kujdestarinë e mbesës ishte që ta çonin në shkollë. Kështu që prandaj them që ka shumë histori prekse. Marilena në orën 9 duhet të largohet, kështu që nëse keni ndonjë pyetje tjetër. Jo, vetëm një të fundit për ta pyetur ku e gjejmë librin edhe unë doja të ta pyesja nëse ka ndonjë histori tek gjithë libri, e di që ndoshta është vështirë për ta ndarë, një histori specifike që ajo e ka më afër zemrës. Is there any story in the book, Marilena, that is close to your heart? Se dola të italisht, unë pa dashe. Well, of course, my own. Accept yours. And the journey of becoming a leader. And then there is another one from, and basically telling the story of her mother in India, who was in education. So girls' education is one topic that goes across, and this is why we are devolving all our royalties to a program that supports girls' education. Yeah, that's great. That's ambitions. That's beautiful. Këtë po flisim me... është pikërisht ajo që tha Katerina, për te vetes që i pëlqen historia e saj, se si është ndruar një lidhje, më pëlqen shumë. I pëlqen edhe historia treguar nga një vajzë, pra ka treguar historinë e nënës saj nga India, që tregon edhe donte shumë këtë edukimin, pra dalim gjithmonë të edukimit. Boshti si gjithës është edukim. Dhe sigurisht dhe të ardhurat e gjithë libri do shkojnë tek një program për edukimin e vajzave dhe grave në shoqërinë. Fantastike, je një përkthyes shumë i mirë, Endri, me qëra fjala. Marilena, where can we find the book? The book can be found on Amazon.
And we have it in 3 different versions. We have the Kindle version, we have a softcover copy version, and a hardcover copy version in paper. Ok. Ma Marilena, tu sei a Roma? Sì, sono a Roma. Ma perché non abbiamo parlato in italiano? Ok, që nga në Romë nuk kemi kishin fol italisht, vesh të gjithë më thjesht. Un'altra volta sarà per un'altra volta, ragazzi. Marilena, thank you so much. It was a pleasure having you on the morning show. It was a pleasure for me and an honor, and I wish you a good continuation. È stato un Thank you so piacere. much. I hope to receive feedback on Amazon from all the readers who will give us their feelings and what they felt by reading the book. I hope they will be inspired. In this case, Marilena shpreson që të marrë feedback nga gjithë publiku dhe t'inspiroj, se kjo është më rëndësishme dhe t'jap mesazhe të forta si ky libër mban në vërtet në veten e vet. In this case, as you are in Rome, Italians say baci abbracci. Kështu që përqafime. Puthje edhe përqafime dhe baci abbracci edhe për Katerinën tonë. Faleminderit shumë. Katerinën do e përqafojmë shqip fare. Ju më konfirmoni që nuk kemi fare koma? Ne bashkë... Çfarë do të thuash? Kemi 2 minuta, s'kemi? E fundit fare, e fundit, Katerina, po, jepi. 30 sekonda me mik. Në rregull. Atëherë, shumë shkurtimisht, njëra nga historitë bëhet fjalë që është shkruar nga një zonjë në mal të zi dhe e kam zgjedhur sepse është shumë afër nesh. Nesh, po. Daniela Milic e nis tregimin e saj me një shprehje nga poeti persian Rumi: mos u ndje i përhumbur në dhimbjen tënde, një ditë dhimbja jote do bëhet shërimi yt. Dhe e përfundon historinë me një shqipërim që unë kam bërë shpejt e shpejt, ku thot, alo? Po, jemi iku, Marilena. Linja e nënës, e gjyshes sime dhe e të gjitha grave para tyre, i lidh të gjitha pikat. Pishat dhe pemët e ullirit të ndërthurura brenda meje, lumin Tara dhe detin Adriatik. Sot, unë arrit të shoh kapacitetin tim të vërtet për të falur, si dhe forcën e dashurisë sime për të gjithë botën rreth e rrotull meje. Pra këto i përshkruan pasi ka treguar gjithë vështirësitë e saj dhe si ja ka dalë, ka ikur që 17 vjeç nga Malezi. Forcën e dashurisë sime për të gjithë botën rreth e rrotull meje në të gjitha dimensionet e saj. Një zemër që do, di të fal. Në zemër nuk mbaj natë dhe as nuk kam frikë, edhe pse ajo është plot me shenja nga lëndimet. Sepse aty ku mbretëron dashuria, frika sprapset. Je fantastike, tash i meriton një duar trokitje të madhe për këtë. E japim vetëm ne të dy këtu. Edhe Katerina të përqafojmë fort dhe faleminderit shumë të dyjave për këtë energji të mirë këtë mëngjes. Ne shihemi herën tjetër. Zi po pres që Katerina të mësjell diçka tjetër të retë për të frymëzuar dhe inspiruar, se jo vetëm gratë dhe vajza duhet frymëzohen, po edhe ne djem ndonjëherë. Shumë faleminderit Katerina, ne shihemi të hënën me zi po pres të hënën tjetër. Ne shkëputemi dhe rikthehemi pas pak me një temë shumë interesante.